Mama gënjen. I them unë, mami çfarë do? Më zbrit poshtë bidonin e vajgurit se do shkoj të ble vajguri. Mami jam peskati, mos më thua jam peskate se jam 86 kile edhe nuk ngjitem dot se ta marr shpirtin. O, bo, bo, kur zbret tash edhe. Ua, kisha lapsin në dorë që po lexoja librin, u thash do marr një masur, masur peri, po kanë qenë të forta. Do t'ja kaloj lapsin, do e lidh bidonin dhe do t'ja ul nga ballkoni. Tak, tak, tak. Po ç'bën moj i çmendur? Ja mami po i bie për shkurt se nuk kam kohë. Po zbrit, moj zbrit. Tak e lidhun e lëshoj. Sa e lëshoj, këputet fija, bëm, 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 ra ke kati dytë, ra ke kati tretë, i ku kam, bra, bum, zbrit poshtë. Ja mami aty e ke. Bidoni. Një ta kapur. Moj qelbësirë që ka thirë qyq! S'ka që mami bëm dhe pa qyq. Nejse ikën ajo, mban një orradhën atje, nuk i kishte parë fare që bidoni ishte shëmbur poshtë. Merr të fusi vajguri, merr të fusi, pas një ore radhë, thot ai, zoj do të bëj ilaç këtu, thot bidoni o, do shiqar komplet nga... Pa, që dhe di unë atë, pa do të, ma vria, ma vria, më ka marrë dhe burrin, se babi shëtiste me mua gjithmonë, s'më duronte në këtë pikë. Vjen kjo tash, unë vazhdoja leximin atje, bam, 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 dera. Gjithë nerva kjo. Mami? Hape derën se të shqeva. Mami?